Hayır. Siz dersini yaptınız mı? Hayır. Şimdi dedi. Bir saniye bu tut mu ait se? Oh, bu kol. Şey, mire dona. Şey, mire dona. Şey, mire dona. Şey, mire dona. Kim se kalzon ai thënë jo ditë bën zot. Hajde zgjidhni. Esi, esi, shoqëre e donën. Tek bileta e fatit. E don. Nëse më dëgjon mirë, kjo është bileta jote e fatit. Ktu e bëni një përzgjedhje. Në rast të eliminimit, po. Mirë. Në rast të eliminimit, mund ta kesh fatin që të thesh sërish në shtëpi. Zgjedh fatin. Që nëse eliminosh, e ston çikjo. Okej. Hajde të priftem bara, mbyllim lidhjen me shtëpinë. Dini, Edona ishte shumë emocionuar. Madje mund të them që ishte ndër më të emocionuarat deri më tani nga banorët që kanë hyrë brenda shtëpisë. Unë mendoj që të kemi një lidhje me shtëpinë dhe ta thrasim tek dhoma e rrëfimit, të marrim disa përshtypje të para të saj nga pritja që i kanë bërë banorët. Edona, të lutem. Ja. Eja pak në dhomën e rëfimit. A, në që ke dhoma jun? Kjo është dhoma e gjumit. Uuu! Ku marë, unë s'di ta hinë ku e dhoma grave. Këtu. Ku po të me shku e donë? Ku e me dhoma grave? Jo, dhomë të rëfimit. Sko dhomë grave. Unë hinë atë të burrat. E dona, dhoma e gjumit. Jo, jo. Së të kallë të s'ju heqë mu e. është dhomi për bashkët. Këtu apo? Jo, e se dhe pak. E dona... Dhe u mrapa. Veshpa. Dini, cila është dhoma rëfimit? Mrapa të. Drejt. Tek dhoma e grimit, tek dhoma e grimit. Jo, jo, tu. Mrapa. Tek dhoma e grimit. Po, hyrë. Po. Hyrë, që dhoma rëfimit. Po. Së ta kërkush kur gjanë. Slavejt e dini në. Këfeshme. Pashdo drejt. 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 Futuat e brenda. Rëfës të zurë. Dhe tani po zbulohet edhe dhoma e rëfimeve. Po, futu brenda e donë, ullu atë. E të baj, garë me mua shka. Jo, jo, dhomë të rëfimit. Ullu atë të lutëm, kjo është dhoma e rëfimit e donë. Oke, shka dita one, mu thanë për me gjithë... Dhomën e gjumit, po me nda. Oke. Po, të ishen dhomën e gjumit, po ajo dhomë e gjumit nuk është endame me gra e burra. Është e përbashkë. A, bashkjana? Po, krejt bashkjene. A, në promire, pas ka dita one. Unë këtu pas dhe u të Se që ka të keshe. Që në shparën të tina, u bërë në së të kur... Ja, ja, që ka të keshe aty. Falimin tjerit, po. Që shpëndijesh aty brenda? Mirë shumë, edhe unë jo me që shpëthanë, unë jo me personi, jo me qeltë, edhe javon krejve javon doren, a ma mërë të mu doren muë, a ma mërë doren, unë të avon doren ty në fillem, apë këpëtanë. E mu ma mërë të mu doren, mu a mërë të mu doren, unë të avon. A ma... Desh mu shty me muhe, edhe shty në me ty, s'ka problem. E kusht nuk t'a dha dorën? Unë se marrë këtu me gjithë qëqni, po ja marrë me fitu. Po, kusht nuk t'a dha dorën, Edona? A pat dikush? Aja posht, a ma jes mujti mu që kështë shrifistanit, a ma pëm hanë mua me të dorën s'ma jep. Jo, jo, është e vërtet. Edona, është e vërtet. Është e vërtet? A përse publika? Publika që të do më një muë.